Temperaturat përvëlluese të ditëve të fundit kanë rritur ndjeshëm numrin e qytetarëve por dhe pushuesve që kërkojnë ndihmën e bluzave të barda për shkak të komplikacioneve shëndetësore. Këto ditë që Durrësi po përballet me temperatura deri në 40 gradë, në qytet janë ngritur nga njësia vendore kujdesit shëndetësor, disa njësi informuese të lëvizshme që orientojnë qytetarët dhe turistët e huaj mbi kujdesin e shtuar që duhet të tregojnë. Nuk mungojnë dhe ambulancat që ofrojnë trajtim mjekësor më të specializuar. Frutat shpinës, bate të papka dhe më të kanë nga papko të dhe mirëbrojtës, kapeles. Me thirjen e re të Ministrisë të Shëndetësisë janë ngritur disa postacione në disa prej qyteteve me temperaturat më të larta. Aktualisht ndodhemi në pikën e Durrësit afër amfiteatrit, që shërben edhe si pikë kontakti dhe me turistët, që të informohen dhe në lidhje me qendra shëndetësore ku janë dhe nëse lind nevojë një menaxhim më një hershëm dhe nga ekipi që ata shohet pranë shërbimit ton. Në 4 qendra shëndetësore pranë zonave turistike, që janë në shërbim 24 në 7, vjet re një fluks i shtuar pacientësh që kanë nevojë për ndihmën e parë. Vjet re një numër në rritje nga korriku të paktën në të 4 qendra shëndetësore verore, por jo vetëm, edhe në qendra shëndetësore të shtrirë në të dyja bashkitë të Durrës dhe të Shijak. Qendra shëndetësore që prej 15 qershorit janë të pajisura me medikamente dhe me një staf të kompletuar 3 infermier për çdo qendër shëndetësore. Deri më tani nga momenti i fillimit të sezonit, flasim për një numër vizitash rreth 4000. Komplikacionet shëndetësore, sidomos tek personat e moshuar me sëmundje kronike, por dhe pickimet prej mushkonjave apo djegjet nga dielli janë ndër shqetësimet kryesore të pacientëve që paraqiten pranë bluzave të barda. Problematika që vihen re më së shumti janë djegjet e shumta, janë pickimet në det, janë problematika dhe sidomos në moshën e 3 ose mbi 65. Për të sëmurët kronik kemi një rikthim ose le të themi një riaktivizim të problematikave të tyre, të cilat detyrohemi për t'i menaxhuar me urgjencën kombëtare, me spitalin e Durrësit, por edhe një menaxhim urgjent edhe pranë qendrave shëndetësore. Për të ruajtur në këto ditë nxehta, mjekët këshillojnë evitimin e daljeve në oraret e pikut dhe konsumimin e sa më shumë lëngjeve.